kolegu jot, po unë vlerësoj se unë jam publiku. Arjan Çani është një nga moderatorët më negativ që ka pasur Shqipëria këto 30 vjet e fundit, pluralizëm. Dhe kur ashtu unë burg të Peqinit dhe kjo më rëndoi shumë, unë njerëzit se kuptojnë. Unë kisha një buza. Si kjo buza që iku. Kisha dhe i buza tjetër. 44 buzat apo 124. Jo, kjo është, nuk ka lidhje kjo me 24, këto janë buzat personale, këto janë buza shtëpie, kupto? Dakor, Nuk janë buza dakor. pazari, buza pazari pastaj kanë plot. Po këto janë ato që ndjej. Dhe kisha një gocë. Ajo goca, mu historikisht prindrit e vajzës nuk kanë dash. Pse? Sepse problematik. Kush do? Do doje ti fëmija jote me Ti të një... drejtë, Po, jemi realist në këtë po punë. ashtu është. Edhe nuk kanë dash. Goca sakrifikote. Unë sakrifikoja, ajo thoshte më rëmbe. Ku me të qu? Me 30.000 lek në gjep? Ku? Ta marrëm qafë se e marrën është se po vdesim për bukë, jo. Po do dalje ti do ma gacmoja i me Porsche. Se të gacmoj. Ka ardhë nga Anglia i nga Holanda, se kështu i do Shqipja, Bukur, është njërë. shkojmë tek. Ani kjo goca sakrifikote për mu, edhe unë për këte. Ra shumë burg e tani priti dhe ajo një 3-4 muaj, po që do bënte? Zënë priste mu gjithë jetën, dhe unë jam realist edhe i vetëdijshëm edhe i them që maj, vazhdoj e jetën, nuk kupto se unë tani do rrinë burg këtu, do rri këtu, nuk i djetë sa do rri. Kur vajta në burgun, doli një fmi shumë i poshtër, se këta mishit të kopjojnë, po këta të vende emrin tatë. Se ti shumë ishe po më kopjonë, vla, unë po kopjoj Eminemin, po emrin e kam kje vjollë. Unë po kopjoj 50 Centi, po emrin e kam kje vjollë, unë po kopjoj Noizi, po emrin e kam kje vjollë. Po kopjoj unë tani dhe emrin e Noizit, edhe si tekset e Noizit e gjitha, edhe të folmen e Noizit. Na doli një Klevio Junior. O që pyt, o e që pyt, i që fse unë jam, së unë, unë zhulla që kam si shpreje, po unë jam një nga njerëzit më të pastër që ka dushi, kupta? Po të pysësh dushi, të dushi, ore, kjo lahet, e vlan, faq mundësi sa ka. Këta jo që s'lahen, Dakor, shkojmë jo tek. që s'janë nivel, dhe na i thret Arjan Çani këtë tipin, kjo është 20 vjeç, është dhe fmi, fmi, po hajde po e marrin për fmi, na i merë Arjan Çani këte, si Klevjo, unë burg, baba i gocës që s'mjep gocën mu, ka një vit që i thot mëjtë ti, vetëm atë më smer, aman, qa do, ore atë më smer, si që të prind. Më merë Arjan Çani, të një mund gjirë atë atjerë, baba i gocës duke pa të një Arjan Çani, në del Klevjo, a i s'di që ku jam, a i s'di që janë burgun, a i e ditë një se vajta unë të Çani, del ky, që i ka rënë fatkejësia që e kam përdhunu në rrugë, po që se ka problem ky, ky vazhdo një jetën prapë, se do vazhdo jetën, se që do bësh, po e merë Çani tani këtë dhe e nëzjerë si unë, ky vete atje, fletë si unë, vishet si unë me ato robe që ka, dhe vete atje interpreton si unë, dhe baba i thret gocën i thot, mej, këtë do marrë është për burti, po da jo, ba, nuk është kyre, si se është kyre, po kyre është, po jo, tani zjet baba me gocën se se është kyre, i thot ajo, a i që du, unë është në burg, po ky kush është, ky është fans, e po mirë, është fans ky, po dhe i burri jo, që do marrë është ti, si ky qenga. Pra ti thua që të ka cënuar në plan personal një moment që Arjan Çani ka insinuar me dikë që pretendon të ti shtetë ti. Po. Ose luajti me këtë moment. Luajti, pse? Unë jam, nuk i kam gjërat mirë, as me noizin, as me stresin këto periuda, kupto? Dhe unë më linë dyshimi, se unë jam shumë skeptik, dyshus, kupto? Edhe këta mjapi një indicje, e diti një indicje është gjysë prove, dy indicje janë një provë, kupto? Dhe unë mendoj se i ka qunë noizi këta atje. I ka thënë Arjan Çanit, se a i ka mua betë, si unë e u bëm mishë tani. Të them unë të njësër që, o, Fjodora, të lutem, të ta marrësh të qunin, se ashtu është puna se kjo i ngjan noizit. Po mere ti, po e di vetë.